Martin Schulz, presidenti i Parlamentit Europian, duket se është zgjedhja më e mundshme për të marrë kreun e ardhshëm të Komisionit Europian, post ky që mbahet aktualisht nga José Manuel Barroso. Schulz është propozuar nga forcat e majta në disa shtetet bashkimit Europian. Procesi nominimeve startoi më 1 tetor në Partinë Socialiste Europiane dhe kandidatura që siguron mbështetjen e 6 partive nacionale bëhet e ditur më 6 nëntor, teksa shpallet në kongres gjatë muajit shkurt. Ndërsa forcat e tjera politike europiane ende nuk kanë paraqitur ndonjë kandidaturë, politikani i majt gjerman Martin Schulz e vlerësohet deri tani si më i favorizuari për të pasuar kreun aktual të Komisionit José Manuel Barroso, i propozuar nga PPE. Të gjelbrit nisin procesin për zgjedhjes online në nëntor për ta publikuar atë në janar. Komunistët të shprehen në Kongresin e Madridit në mes të dhjetorit, liberalët shqyrtojnë kandidaturën e tyre më 19 deri 20 dhjetor, kurse të djathtët më 6 deri 7 mars, gjatë Kongresit të PPE-s në Dublin. Në bazë të Traktatit të Lisbonës, Parlamenti Europian voton për kreun e ardhshëm të Komisionit mbi një propozim të krerëve të shteteve dhe qeverive. Pas konsultimit me Parlamentin, duke marrë në konsiderat rezultatin e zgjedhjeve europiane të majit 2014.